Qepa, do të shqep, si e ka i, që shqep pidhra. Që kumana ku para me Si e ka i ri mirë Olsi, mos të dëgjoj më që bën nxjerr edhe flet për mua në për live. Se po të intrigojnë këto vlla, i pari i tha te padrinua, kur të vdes unë i tha padrinua, djalit, i pari që do vi dhe do hiqet sikur është më i miri, ai spiuni vlla. Ai ta ka me të futur. Dhe kur hapa unë teorinë e 99%-shit, me 1%-shin ti ishe i pari që shkruajte në WhatsApp. Do me thënë ti je spiuni vlla, ti je futsi, ti je interesaxhiu. Prandaj i ri larg mua baba, se do të nxjerr voice, do të nxjerr video. Bëni çikë repost live, të shpërndani Jeni live. mirë me vllai. Mos u pleksni me mua vlla. Se jam nivel tjetër vlla jo. Hy për gjë tjetër dhe nuk jam materialist si puna juaj vlla. Dhe nuk ju përmend vlla. Kam 3 ditë me 4000 veta në live edhe më pyesin Olsi Nazari, i shave Olsin, jo re vlla, se nuk të shava ola. Kërkove të mu ulje para 1000 robshirave, edhe nuk mu ule dot se ju shiva rob një nga një, tutti quanti. Të tërë e morët një përgjigje. Dhe dola në live vet dhe fola për kë më donte e roçka mua. Pa përmundur emrin, duke ju bërë dhe nivelin e 99%-shit dhe të 1%-shit. E kupton nga i ndër. Dhe në Afrika, o baba, po unë të kam respektuar, po qa ke me mua, o baba? Shanit si bytëshira. Rini miro. Rini mirë. Rini mirë, ore. Rini miro. Rini miro, serio, më trego mua azilant, unë azilant. Unë azilant. Po nuk më të dali më pidhi i motrës, se unë ri vetëm e kapo. Të thëna njeri ky azilant, shne unë azilanto. Ti je me fëmi me gjitha, ti ruajt zoti fëmijët. Me kopësh me tëra qanë për një shtëpi, se të re gruaja, se ri në pallat. Do të rish në vilë, të gjejmë dhe e vilën. Rio, qa të të nxjerr muhabete, o Rio. Rinio, ju jeni një metër e Kinder Bueno në atoka, një metër dhe një Kinder Bueno. Ç'ne ju? Se unë së se po flas për ty, të flas për ty Olsi Nazari, ta bëj halal olla, fol dhe ti për mua. Po unë e më shmangu olla, se u bëj një keq kuptim, se e dhjeve ti, por dhe ti i pari, vlla, bëre një porti. Se ti dole në burgu, dole me lek, Olsi Nazari, i e kapu ai. Se s'dua të ja përgjigjet e mia, humor English, edhe më bën mua të një vredje si shok duke e ditur që jam super kriminal të rruga dhe më bën mua thua idhi lek. Aq kisha unë vlla. Nuk kam lek vlla. Erdha për një mbështetje, aq kam vlla. 388 euro po jedh doll, po jedh ato spara soldi. Po këta që hedhin luan vlla dhe nuk i thoni një gjë. Apo luani vetë e mirë, se nuk është 7 euro e 90. Ja që hipokritët jeni juve vlla. Mos ju vi keq vlla. Prap nuk e kam me ty. E kam te i dyti? Jo. E kam te i treti që futu muhabet. Se ishim 12 veta në dritare babi. Po e mbani mend. Kjo është e gjithë historia, prandaj mos më përmendi mua se herën tjetër që do më përmendësh mua na një me që nxorët azilantin, se derisa ma komentojnë këta karderat e mi në komente, këta ishin motrën për mua dhe unë për këta vlla. Nuk kemi si komentusat në live të tjera ne vlla. Ne ishim motrën për njëri tjetrin këtu vlla. E kupton, kush nxjerr to muhabete, po më erdhi një koment tu, është 100% i sigurt. Është 100% i sigurt vlla. Prandaj me muhabete azilante jeni jo offside. Se unë s'dua dokumenta, unë jam në kërkim. S'mund të regjistroj gishta, nuk mund të marr asnjë lloj, as makarona, as oriz, as fasule, as loshë në byll si e merrni juve. Që t'jemi, po 30 vjet në Itali aq. Kur kam qenë unë që 97 në Itali, ju ishit në losha në byll. Ç'ne ju me mua, ju jeni nivel inteligjence zero aq. Ju s'keni para asgjë aq. Më shive e nënën, po me një azil për vete, si që po merrni, se du janë nxjerr me vojsa, po pres azilin o baba. 1 milion alle, po 160.000 euro borxh. Ti japim këto muhabete me fakte, me dokumentacion. Rio Olsi Nazari, të kam vlla, se të respektojnë të tërë, mos të... Rio, të kam vlla vlla im. Rio, se je i respektuar nga publiku. Ri, mos të pleks me babi. Ja marrë shumë koka me babi, vlla. Ja marrë shumë koka, po më ka ngrënë kokën e kari, vlla. Jam tu në 4 vjetë. 4 vjet all in. Jo 3 me dit njëri, jo 2 me dit ai tjetri më ka ngrë kokën e kaj. Ri also, se jemi dhe 18 km larg njëri nga tjetri. Se ti se di ku ri unë, po unë di ku ri ti. Ri o baba, të kam vlla zëmra. Ri, ri në hallin tënd vlla. Ri, je djali i mirë, ke familje, ta ruajt Zoti familje, ta ruajt Zoti atë djalin, të kam respektuar gjithmonë, po më nënvlerëso dhe më kërko të bësh propagandistin me mua, vlla, se nuk të shkon. Je shumë nivel i ulët në mua, vlla. Në inteligjencë, në qa do i kari ty. Ri mirë. Ri Olpsi, a të bukën tënde me gjizë, se unë preferoj buk me vaj edhe me sheqer, vlla, ose me ujë. A buk me gjizë aty, baba. Se kushton më shumë gjiza. Ik Olc Nazari, i dauna mua, ere fundit. Se do të dal komplet shu. Ri, ik, edhe shiko TikToku. Se për një muaj do ju dali dhe një VIP në TikTok. Njëra këta VIP-at që kapin edhe të hanë kokën e kalë, po s'ju shi motra mu në pjesë. Një muaj keni, për një muaj. Do ta shikoni shpejt. Akmarja është pjatë e ftohtë, babi. Nuk të vinë akmarja as sot, or, budalla. Ju mund të bëni pedagogët si doj kari, nesër të shi në byth. Nuk më ndodhi mua fakti, të ndodhi i ty. I jep shpjegim ti, vlla. Prisni çik, prisni. Prisni çik. Prisni çik. Tani kari një. Po pse o përmëndi na një pseudonim në na një emër, pse janë emra kështu pa pyet e njerë kumarakun. Pa ditur që fare për shpirt të plakës, sa veta mund ta kenë marrë na burgu Peqinit, na burgu Fierit, na burgu Vlorës. Çalli ka. Qa mendoni se jemi kështu ne? Dalim kështu ne, ë? Nuk kemi njeri këtej. Rini o kara, rini mirë atë. Rini më në ani karin atë.